Mirëmbrëma të nderuar miq, mirë se keni ardhur në Glamour Zone. Edhe këtë të premte, në fakt kjo do jetë një mbrëmje shumë e veçantë sepse më shoqëron një ikon e muzikës shqiptare. Është një nga ata figura që ka lënë gjurmë jo vetëm në muzikë, por edhe në shkrimet më të bukura shqipe. Unë pata fatin që të kaloja një orë në kafe përpara se të uleshim në emision dhe mund t'ju siguroj që sa kam arritur të mësoj këtë një orë, nuk kam mësuar në një vit të tërë. Si për shqipen, si për gjuhat të huaja, si për historinë, dhe jam shumë e sigurt që kjo do jetë një nga intervistat më të veçanta me të madhin Agim Doçi. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën, për fjalët e mira dhe jam i gatshëm që të emocionohem nga pyetjet tuaja. Ku po shikoj atje? Të gjithë repertorin tuaj, të gjitha tekste që keni bërë, të pafundme. Fjalor shumë i bukur, mënyrë për shkrimi fantastike, dhe po mendoja, një njeri që ka bërë me qindra dhe me mira tekste, ku e ka gjetur frymëzimin për gjitha? Nuk ka patur në një moment që ke thënë, nuk jam gati, nuk shkruaj dot tani. Si mund gjesh frymëzim për gjëra të ndryshme dhe aq perfekte të vijë në jetë? Poeti më i madh i gjitha kohrave për mua mbetet atë gjërë shfishta, që ka vlerat jashtëzakonshme. Dhe poeti që në popull penetroi deri në venat e shqiptarve është Dritëroa Golli. Këto dy personazhe më ranë krejt rastësisht në dorë, jo nëpërmjet librave, po nëpërmjet Timeti, babajtim. Vinja re që ai recitonte sa vargje që mua mungulitën në kokë. Dhe thash, ky është pushtet që zgjedh një njeri që të reciton. Edhe kujtova se i bënda ai. Krejt rastësisht, në shtëpinë e pionerit në Shkodër, ka qenë një drejtor me emrin Angelin. Të besimit krishterë në Shkodër, emrat e tyre i kanë shumë domethënës. Shma nga fjallën signifikativ, Angelin. Drejtorin e donim se ishte Angel, Angelin Kumria e kishte. Dhe ai më dërgon drejtori, shkollar në zyrtime tha dhe merë listën e rrethëve të pionerit. Dhe pa dashje hap sirtarin e tij dhe gjej një libër Lahuta e Malqisë. Kërkoi për autorin, emrin e Timet. Jo, ai e kishte atë Gjergj Fishta. Po atë në Shkodër i thojnë Kalit. E unë u befasova, tha, ç'është ky kal që i dikë me botë vjërësit. U mërzita dhe pa dyshim që nuk i ndanja do t'lotë. U mërzita se tha, pse se më ka thënë i matë që si ka bo aji, i ka bo ati, i ka bo aji. Dhe fillova t'i lexoj me shumë ëndje. Duke qenë nga i matë mirëzitash, e nga nëna koloniale kujtesën, dy ekstremet e kanë fantastike. Dy ekstremet përputhen diku. Fillova t'i mësoj, pa janë mbi 18.000 vargje që ka shkruar atë Gjergj Fishta. Këtë kohë më ra dhe në dorë vëllimi poetik i të madhit e të paharruarit Dritëroa Golli. Ishin poezi shumë të thjeshta që t'i mësonja. Edhe duke qenë djali një funksionari rrethi, shumë i madh thash, poeti që ishte dhe ai nip kolonje, koloniare, në nëna. Kishte poezit mrekullueshme që asimiloheshin, përtypeshin, gëlthiceshin dhe mbashin mend lehtë Dritëroa.
kishte një poezi shumë interesante që më ka mbetur në mendje dhe e them vazhdimisht, për partinë time këngë do thurë të rjetë. Se me Enver Hoxhën në një dhomë të thjeshtë me divan fjetër, do i këndoj partinë time heroike, se e mori shargjiun nga pyjet epike e bëri antar të byros politike. I paharuar i ishte Palimiska. Nuk më interesoj në opinionet e tjerve, se në kryet herës ju thash, Ester, që nuk jam peng askun, duke mos qenë peng, kam tagër, kam të drejt, kam dirin time vetjake, që dua që ai që tani është në divan, i shtrirë, duke pirë në i cingara, duke bërë fjalë me bashkëshorten, thash bashkëshorten, po në fakt gjitha gratë janë bashkëvujse. Dhe ka ardhur një kohë shumë e mrapsht që dhuna ndaj grave është terrorizuese. Ka kaluar ekstremi, le të themi. Nuk e di, ne meshkujt, se s'po them burrat, se burrat janë ato që janë në varre të veshur me lavdi, edhe martirët, pa dyshim. Dhuna ndaj gruas, unë thash, më falë që po them femra, është e shejt, nëna, është e shejt. Bile aty ku fillova të bëhem sa do pak i famshëm, është krijimtaria me një djalë të ri, 19 vjeçar, Pirro Çako, me nën artiste, merituar me bab artist populli, Gaqo Çako. Më takuam me të dhe më tha, po të kesh nejt tekst për ta hedhur, ma japsh mua. Dhe unë, jo me mistere slëk, po me i farë dyshimi, se ne jemi popull shumë dyshus. Shumë. Dyshimi ne kemi armë negative. Kujtonja vargjet e botuara në antologjinë e letërsisë shqipe, që s'mund të krahasohet asnjë libër i letërsisë shqipe me atë botim viti 1922 nga profesor Filip Fishta. Ky e mbiemri Fishta mu gjithmonë më ka tërëzuar në shpirë. Bëri një klizanja, një rëshqitje në tastierën e pjanës, edhe unë ngella se mu kujtua fjalimi i një burë shtetit madhë, 1922, Luiz Gurakuqi, i cili mblodhi djelmnin Shkodrane, fjalë shumë e bukur, dhe u tha nana shqiptare, mos e harroni kur fjalën e urtë botnore, nana që përkun djepin, gjithë botën e shëndon, se nana lin gjenin ose monstrën. Këto vargje mu fiksu, bëm për Parashevi Simakun, një këngëtare e pa rriqme e asaj kohë, fituse e shumë çmimeve, interpretuse e mërkullueshme, që mu më befasote e Ester dëshira e saj, që të kënaqte publiku në teatrin e operës dhe të baletit, apo në palat kongresë, ku do, po të vim për mua të më duar të rokasin, ua qa dhurate është duar të rokitje. Bëm, ja quam në konvikt qyteti studenti ku ishte në Akademinë e Arteve, dhe që në reshtin e parë, tha unë dua kalamajt të. Qarë kalamajt po ishte 18 vjeqë? Jo, tha, për fëmijët e Shqipërisë. Ku t'i gjenja vargjet për fëmijët? Në autobus urban, që kanë qenë urbanet në Tiranë kanë qenë shumë të këndshëm, sidomos të tunazës. Në atë kohë unë isha kërë energjitik në Misnomamen, fabrikën e drurit. Në 5:05 të mëngjesit i hypi autobusit tunazës edhe shoqëronja nënat që ishin përgjithsi gratë oficerash, që i mështilin me i batanie dhe batanie pa dyshim kishte një vrim
se ktheheshin nga alarmet e ushtarakët, i fike i cingarja në batanije. Ndoshta do t'i bie shumë shkurt. Kur një nën në foshin e punoteke në PV-ja ajo, i tha bebes, zhoguj mamit, pëllumbi mamit, op, erdhi ide. Qa mund të thojnë fëmijit? Atëherë bëra vargjet kur një zhog, një pëllumb ne shikojmë, duam krah si ata të fluturoj. Zëmra jonë tiki tha kur të roket, me zëmra flet. Në çdo sin, i dhe i parashirë, ku do janë, pranë dhe rojnë, unë pse e kam dashur gjuhën, më lindi poezia, se kërkonja në letrat e lashta të letërsisë shqiptare, të gjeja fabulë. Më bën përshtypje Ester një dukuri shumë negative në raport me këngën shqiptare. Shoh që në YouTube kënga nuk është e X-it, Y-it, Z-s, B-s, gamma. Është e krijuese, kompozitori dhe poet. Del një këngëtare që është edhe bit dëshmori, ku 5.500.000 fëmijë e bën atë hymn, a vritet pa fajësia. Ajo këngëtare ka bërë edhe Leonora Jakupi. Leonora Jakupi e bia Qazim Jakupit, dëshmor, drit pas. Kjo bën luftë me YouTube-in, thotë është kënga ime. Nuk është kënga jote, o çup. I vërtet je nga Skënderaj, zonë e Drenicës. Drenicakët janë trima. Në historinë e Dardanis, që si kam thënë kur Kosovë, Kosovo, për fatin e keq e di dhe sërbokratishtën, do të thotë kush janë këta, Kosovovi, kush janë ata. Kosovo, ajo e ka Dardani, edhe është komuniteti i parë, i lirë në këtë gadishull sherrësh. Se jemi bërë gadishull sherrësh, edhe këtë fajnë e kanë politikuajt, që zdo merën. Leonora pretendojnë që kënga është e saj? Por. Tani, në këtë periudh, është që paktën si funksionon. Bëhet teksti, bëhet muzika, kompozohet, bëhet gjithçka dhe personi paguan. Ai që paguan automatikisht thotë kënga është e imja. Ndoshta nuk është mënyrë e duhur se si funksionon, sepse janë të drejtat e autorit dhe shumë të tjera, po artistët kështu procedojnë këtë kohë. E doni përgjigjen të jetë sinqertë timen? Shumë të sinqertë. Për heronjt dhe dëshmorët e UÇK-s, unë asë një qindark nuk i kam kërkuar asë këngëtarit, asë kompozitorit, asë aranzhmanit orkestrusit. I kemi bërë nga shpirti jonë. Dhe kam të agërthem sa kam bërë për Kosovën, Gjok Beci, poeti përsosur, që i ka bërë hymn me Fejim Ibrahimin, ku ka si ti më Shqipërie ime, më i fisnikja për migurë, rrën në këngë e ligjërime, balë larta me flamu. Ester, të betohem, ato ishin tre jetim kur kanë ardhur këtu 98-ën, dhe unë kam vajtu në studion e Monzulalit me këta jetim, që baban ua kishin vrarë sërbë. TV Turk, asaj, edhe në mbulof turpi edhe Zhulalin edhe mua, që kur si kemi marrë lek këngëtarve, dhe kur vetëm një princesh e këngës shqiptare, Manjola Nalbani, ka ardhur dhe ka bërë një pages, sa jo është mjeshtre, është pedagoge, është shumë njeri nderuar për mua, si që janë të gjitha këngëtare tonë, për të quar në fund. Në kapitullin e 7 edhe në volumin 4 të integrimit Shqipërisë në Europë, zdo kemi fat kur të futemi në Europë. Kush është prona intelektuale e drejta autorësisë. Në
2018-ën, kur Kejda Kaceli, Mbesha Osman Kaceli, botoj në Italisht me sponsorizimin e Silvio Berlusconi, vëri 2.000, 20.000, 200.000, rëno për me të regu, e atë Zef Plumit. Pa. Në këtë kohë, ambasadori, një diplomat i nderuar, dhe shkolla, i thot, të bëj ky një këngë ty, dhe i futi dorën në xhep të majtë. Ti duhet jesh milioner, se i kishin thënë Albano e këto që i erdhen këtu, që është poeti më i miri i këngës edhe kampion. Pas mund t'i them vetës kampion unë se ka Gjevahir Spahi, ka Zhuljana Jorganxhi, ka Hyshni Milosh, ka disa kampion, ka Gjok Beshi, por janë shumë të nderuar. Ju keni dhënë rënjë në zemrat e njerëzve. Sido që t'jetë, Ester, i tha që ke futë dorën në gjep të gabuar, unë s'jam i majtë, e majta nuk t'jep pare, jam i djatë, futë e këtej, dhe këtej qa kisha, një euro, këtu, një euro. Gjeva paket që nga rëmë këtu, kushur një euro. Qeshi, do më bësh mu një këmë, po i thash 2.5. Si 2.5, a 2 euro e gjysh? 2.500.000, i thash. Ti 3 milion pagun çdo javë për atë Marokenën, që bërë skandal. More vesh, se për fatin e mirë, italishtën e di pak më mirë se Shqipja. Pa, dhe cile ishte përgjigje që të dhe? A, dhe do e sejnë. Un po i thashe Montanar, Malsho. Pa. Si quhet ajo Malshia jote? I thashe maniera sbagliata, voi italiani dicete buongiorno. Però non è buongiorno. Mirzita i thashe. Po qa është? Shikoni i thashe në 64 rischia tutto. Ku një farmacist mori miliard e gjysmë euro vetëm se përmendi me Mike Bongiornon që ku është një krahin 100% e krishterë katolike ku emri i saj është një përshëndetje e respektuar dhe i tha Bongiorno come te, Mike Bongiorno ishte moderator që të mërë të keqen ty. Si një, jo nga komponentët kryesorë të festivalit, por të pas dëvëndësueshëm, të festivaleve në Shumës. Këtë vit, në fakt, fituese e festivalit ka qënë Albina Kelmendi, bashkë me familjen e saj, ndërkohë që ka patur u kryua dhe një konfuzion të kënjërësit. Në fillim më mendua se ishte Elsa Lila, më pas Albina, për fundimtarja ishte Albina. Konkretisht ju, ku që ka pëlqyre më tepër nga këngët, për kë keni bërë më tepër tifo të shkon të Eurovision? Albina do të zërë vënd më të mirë, se sa Keshi, e se sa Njeza, e se sa Rona, sepse është krijimtari etnike. Pa. Unë jam pak me defekt, po në festivalet e Shqipërisë, ju ndoshta për mungesën time të komunikimit më të parshëm, jam i vetmi autor tekstesh, se teksti primi pari, ajo është një perl në gjerdanin e artë të këngëve shqiptare. Mendimi im, Albina. Pa dyshim që Elsa Lilo fitoi 2 vite rresht Pesha e Lotit edhe Çmimet para. Këngëtare e mirë, interpretuese e mirë. Nuk më intereson çfarë doktrine mund të ketë ajo, por u habita edhe u gëzova që Eurosongun do ta provoj Albina me familjen e saj, nërsa Çmimin e parë e mori sepse ashtu e pa juria me vend.
Ester, nuk dua të rrëshqas nga fakti që 60 festivale vinjare që mbretëresha e këngës shqiptare Vaçe Zela, e kam njohur në Lushin, se kam jetuar në Lushin 4 vjet. Në xhep të skenës dridhej nga emocioni para se të këndonte, edhe çfarë këngësh këndonte Vaçe Zela. Perla. Ishte pa kritikushme, pa kontestushme, se i hynte këngës. Unë kam një tekst me Vaçen, Gaqo Çakun, edhe një Isaj nga Librazhi, Tatjana Isaj, mos gabosha. Jam biri ju të Kosovë, ta ndjej vlakun, gjakun që të vlon në gji. Kur dalge moteve, shpalos mi ty lavdi, poezia ali po drimet, drit pasht, ati ndjes pasht. Poet shumë i mirë i Kosovës, me Azem Shkrelin e me gjitho Menkulasin. Në festivale ne paraqiteshim edhe Juliana na tregon të listë. Një këngë Mjelsja, një këngë Kufitari, një këngë Metalurgu, një këngë... I bënim edhe shumë të mira dhe jetojnë dhe sot ato këngë. Po duket mua Juliana mbate i qik me hatër, sepse u qonja fabulën. Jo vetëm varë. Kjo nuk është të të mbaj me hatër. Jo. Ja, nuk është të mbaj me hatër. Kjo është e merituar. Jo. Nuk është çështja, am pëlqen mua fjalia e juaj, që nuk është se të mbajnë me hatër, po e meriton. Jo. Po e meriton se të fabula ngele. Esë dëgjo gjagjikimin se unë jam gjaqë për të tani. Meritat e krijuesit qëndrojnë vetëm të një fakt. Karizmën që krijon të dëgjusit, dashamirësit e këngës. Unë aty atë karizm të të kujtoj një këngë që me Sabri Fejzullan dhe Ledina Qelën, ku të kam pa më i buri, flokun arë synin e zi, më i rritu në në qarëshi, ma ke prish gjumin e nasët. Dhe po ky, kur i thot aja, unë kam për vete zjarë në gji, Ledina, e ky i thot të sjellë krush djemë të Prishtinës. Lahutar o prej duga gjinit, një duva këta bi për i Shkodër, krusht të parë për i Kastriotëve. Kjo është Shqipëria. Pa. Ishte interesante kjo. U këndua, mori qmim në partë publiku. Ato këngë që i kemi bërë ne Dardanisë, Kosovës, pra, për publikun që është në kuzhin. E sëruam Dardania. Dardania. Pa. Edhe është populata e parë. Kot nuk kanë një farë afeksioni, feeling, arianët, dardanët, që s'kanë dhënë urdhër pushtimit Shqipërisë. Se e dishin që është një dardania atje, ka shumë vlera dardania, për mua personalisht, jo pse i kam bërë gjitha të këngë herojve e dëshmorëve, po sepse kam patur mbështetje të fuqishme, jo vetëm nga kompozimi, se fjala është e para, por edhe nga Kastriot Tushe, Manjola në Albani, Ari Vladi. Në 90-ën, deshën të më përzini nga festivali, që me këngëtare në shquar, Irma Libohova, bëm një këngë që gjithë shala është ngritur në këmë e ka durë të vitër. Eja, që kjo ritëm nafton, të vazhëjmë së bashku, deri natën vonë. Ndonë se veshur thjeshtë, edhe me gjinë sa blu, ta shiojmë këtë jetë ashtu si qdoni ju. Ju kushtua studenta, djetori, në thirën to. E ishin komitete, partije, shumë të dashur me ne. Që e ke demokrati, jo, ma nuk jam, jam mirë ditas, një për kolonje. Ose kur bëra horoskopi. Ti e vajzëre në atë mosh, nuk ke qenë sa që e sot. Po gjithë qupat gjimnaziste, dëgjonin ora 8 pa 5, fatin ton dëgjojmë horoskop 92. Po Irma kënoj, po Piro Çako, kompozitor, i talentuar. Ndonë se unë kam dobësi shpirtërore për kompozitorin më të shquar që kam bërë me të dhe me Aurela Gaçen, Nata.
klandestinët hapim plagë, në brigje mbeti dhëmbi. Nesër në, dje isha vajzë, e virgjër mbeti Hana. Hanën ti e zvirgjëruan Amerikanët me Konrad dhe Binet, dy astronautë. Klandestinët ishin dhimi dhe plagë e ma dhe u bëm gjithë kombi i kanak. Si që bëm të ashi, janë me qindra mira shqiptarë t'iku me gomone. Po pëse është rinia më e bukur, jo vetëm e Balkanit, e Europës, po dhe i globit është rinia shqiptare. Çfarë mendoni ju që i mungon rini sot, që është degraduar ka shumë, nuk ka të lumturinë që ka patur dikur? Ta them me shumë... Kemi më shumë, financiarisht, po jemi më të palumtur. Qelësi i artë, që rinia të rikthehet në atë atmosferë, është puna. Janë pa punë. Ditë të regjut huja, ku të rikë tu? Ku të rikë? Ku të punësohet? Ska më të afë se rinia shqiptare, po lënë namë për të mirë në botë, në globë. Më thonë, unë mund përmend dhe emra sa të duash, të të rinjve shqiptarë që janë kry inxhinier është një shqiptar të ai Bill Gates në elektronikë. Për të mos e humbur një moment vëmendje nga festivali ka bërë Namin në rrjetet sociale një deklaratë që është lëshuar disa kohë më parë lidhur me festivalin. Në momentin që Luizi ka interpretuar me këngën tuaj së bashku me Rezar Tasmajën, teksti është i të madhit Agim Doçi, kënga Ra një yll, nëse zgabohem me titullin, ai ka thënë: "Adi Krasta mua më kishte i nat për shkak një mosmarrveshje që kam patur gjatë etheve të së premtes." Dhe nuk i ka përmendur emrin në festival, ka përmendur vetëm emrin e Rezartës. Po. Është e vërtet kjo gjë dhe sa korrekte mund të jetë në një festival? Mendimi im shumë i sinqert, se fillojnë më lëvrin tash disa arterie edhe damar gjaku. Nuk mund të hedh balt mbi Adi Krast. Në qovë se aji ka patur kontradikt me Luis Sainlin, që është djalë i rritur në mes kulturës, në Shkodër, që është quar edhe kur punoj si diplomat në Francë, pra, në qoftë se ka përmëndur vetëm Rezartën, Luizi, a i është absolutisht fitus i Big Brotherit, mendimi im, letë mos i pëlqej kush doj nuk me emocionon. A i është përfitus, është djalë inteligent, është risposta pagata, për çdo loj që i bën atje Big Brother. Nuk me emocionojnë të Olcara, këto tjere, të ishvarë, se i njo personalisht, e di kush është në stolin po dhe në karrigen jo. Edhe doja të pyesja mendimin që mund keni për shembull në këtë rast që ky format, për këtë format ka sakrifikuar dhe një nën që 2 muaj nuk takohet me një fëmijë të vogël, rasti Olcës. Do të thënë, a mendojnë që është një sakrific që ja vlen për një format të tillë televiziv? A, shiko, duhet të heqim 100.000 euro. Jo, e ka deklaruar që nuk po e bën për lek. Ja, e ka thënë. Duhet të heqim njëri 100.000 euro, se shqiptarët nga mungesa financiare e mundësive për të ecur për para, e dashurojnë Big Brotherin dhe bëjnë shumë mirë që e dashurojnë, e duan. Sepse ju ka dhënë temë për çfarë të diskutojë rinia shqiptare. Politika nuk është sociale, është asociale. Më vjen shumë keq të ulëri për rinin dhe do të mbyll me një poezi që është më e freskëta nga dora ime, nga zama ime. Përpiqem të tha, recitoj në aq sa mundemi, ju si dëgjuese ekselente, edhe unë si njëri me kujtesh. Ekselente, mbi ekselente. E dinja botën shumë të sinqertë.
dhe vetën time një pjesë të saj. Po kur zhgënjesh, s'qem ka letë, të ullëri apo të qaj. U fola njerëzve gjithmonë në sy. Ka që i dhurval, u erdhë vërtet. Zhgënjimi im i madh për ty, ndaj thash, ti boti e pa drejt. Ndaj kërkoj, sot po kërkoj, nga ju të gjithë, një fjalë të ngrohtë. Dhe nuk dyshoj, as pak s'dyshoj, nuk ekziston një tjetër botë. Dhe qiell, dhe tokë, dhe bora lart në mal. Dhe dielli do të thosha, dhe deti plot me varë, dhe shiu me gjëmim, dhe era me furtunë. Janë pjesë e botës ime ashtu si që jam dhe unë. Pra njerëz shumë ju dua. Më doni edhe ju. Të gjitha dashuritë shijojini këtu dhe flakni te mëri të bëhemi më të mirë. Në doni që fëmijët të rriten vërtet të lirë. Po ti e fëmija im, po shqet e lirë ti që më duhet liria ime. Kam 74 vite që e kam shiju lirin si pas mënyrës time më të pavaru se si jam peng askun. Pra ndaj me kënaqësinë më të madhe. Erdha tek stacioni që është stacion. Është stacion për shpirtin tim, për të çliruar aq sa kam ngarkesa. Po gjatë bisedës së bashku, jo vetëm shkarkuam ngarkesat tona, edhe negative, edhe pozitive që quhet sinergji. Sinergji që. Me sinceritetin më të madh do të them kush është mallkimi më terrorist në botë. Është mallkimi që të mallkon mirëzita, krahina e timet. Kur do me të pa keq, me të pa vlerë. Mos me të avarë askush, si që thohet në zhargonin e përdiqëm. Mirëdita e dishit mallkon? Të vdekt fjallë. Të nuk e kisha dëgjuar. Se shket najtë, shumë me mirëditas. Jo. Kur të vdes fjallë, Ester, të kanë vdekur gjitha, asheriste. Shiko, shumica e këtyre të politikës, e kanë fjallën reanimacion. A dalin, a s'dalin, nuk e di. Nga reanimacion. E kanë në ri mortë, ri vdekje, nuk e kanë në ri lindje. Mallkimi dhe vdekt fjalla, kur dhe vdes fjalla e shta, ke marë fund me gjitha. Duke qenë se profesori është një person pa censur, jemi në minutat e fundit glamurit, kështu që do t'i shfrytëzojmë maksimum. Është i vërtet, është pa censur dhe është i hapur të flasë për gjithçka. Kështu që ne do të ndjekim kuicin, do të ndjekim një sikël të vogël, do të rikthehemi në glamur dhe do të shohim se çfarë do të ndodhë. Na keni mbushur me histori të pafund. Me leqë unë kisha edhe një mal me pyetje një herë, po që minutazhin nuk na lejon. Megjithatë, mi asgjësova pyetjen. Mi asgjësova, por jo. Faj ne kam. Jo, ja them edhe diçka. Mi asgjësova, por dhe i paraprive sepse një pjesë që unë doja të të pyesja rrjedhimisht në bisedën sipër i keni treguar fat. U përpoqja. I keni treguar të gjitha. Kuisi përmban emrat më në zot momentit, emra që dhe ju i njihni, dhe mund të keni bashkëpunuar, por i shohim gjithë kohës, është pjesë e realitetit shqiptar. Më përshkruaj me tre fjalë, me aq sa të mundeni me fjalët tuaja të goditura, çfarë mendimi keni për personat që do të përmendim tani, okay? T'ja nisim një herë me të madhen, meqense edhe na mungon para shqivisi makun. Tre fjalë. Atë unë e kam dashur si motor dhe ato tre fjalët për para shqivin janë një yll që perëndoi pa dashjen e saj. Për të qenë shumë e sinqert me ju, madje ju tregoj dhe skaletën, po e di që mbesoni, unë e kam patur te një nga pyetjet për parashevin. Dhe pyetja fjalë për fjalë është, a mendoni që ajo u largua drejt Amerikës? A mendoni që ylli i saj do shkëlqente më tepër nëse do të qëndronte në Shqipëri?
Kemi qënë të dy me një mëndje dhe me fjallën yll dhe me përëndimin dhe me vendimin. Dijon, ajo u gënyje, u zhgënyje, se poezia që ju recitova e ka titullin Zhgënimi, ka fituar çmim parë në festivalin botëror të 13 autorëve më të përsekutuar nga slavokomunizmi. Me kompozitore, autoren e gjithë këngëve partizane, Dora Leka. Kush ka garantuar, i thash, stabilitetin tatë në Amerikë, ato klubet ku këndohet një fizharmonik e një tastier, me sa duket, bashkëpunimi i saj me Agim Krajkën e nxiti, e ftoi që ajo të shkote në Amerikë dhe se kush e kishte gënjur që e bukur ishte interpretuese e pa kontestuar në gjitha këngët e saj dhe kishin gënjur që mund të çojmë në Hollywood. Ajo është këpër të prekur ëndrën amerikane, ka thënë dhe vetë. E qartë, e qartë. Dijo, jeshtë do gjë, si pas në mendimi tim, jeshtë do gjë realizohet një jetë, po në momentin që ti e shikojnë që nuk përshkon si duhet, pse nuk the eshte skena madhe që janë në Shqipëri që po të presin miliona njerës. Do me thënë, janë disa gabime të regulueshme. Atere, mund ta mbyll këtë çështjen Simaku, atë e morën në qaf autogolat e saj. Autogolat. Ajo bëri autogol që e la Shqipërin, ne që e donim aq shumë, e respektonim se e meritonte. Ajo e meritonte este. Edhe në këngë popullore, atëherë do t'u kujtoj diçka. Në dhjetor të 89-ës, kur plasin 90-a me studentët, u bë festivali i këngës popullore qytetare në Akademinë e Artit, ku interpretuan Bujar Qamili, Merita Halili, Parashevi Simaku, Eli Fara dhe Graboska, që është një femër zheni në llojin e vet. Më tha Gimo, unë isha në punë, më ishte mamë, kryetari i Urie jeti. Ke 550 vota. Thash, qap, ke nej porosi se ju juriti i thirni me ato personaje që edhe i qeverrisni. Vendos vetha. U kënduan këngë shumë bukura. Kur dëgjova këngën e Eli Farës, Qiragji, të falë Gjerdan, po në solë burrat tanë, murë më murë do i bje kokës se po sjell burrat e botës. Kishë lu emigracion. Filma smejet foli Tinka Kurti, artiste e madhe në deri kom. Dhe dritero a golli, nga shpia, ishte me studio të hapo. Dhe unë thash, heç, vujtë e pata, thash, qmin e pare meriton Eli Fara. Sepse me vokalin e saj të ka difenjt. Ajo po përmend një plagë e po gryen një plagë që tërë jetën kemi vuajtur nga emigracioni, kur beti. Edhe ja citova këto vargje që u citova. Unë shteta durë të rëkitje, erdi Eli Fara që asë nuk ka harruar të më thoi falemderit, ka një adhurim për vargun tim, por nuk ja bëj e kupton, asë kërkujt, kur ma kërkon. Më kanë shyrë dhe gjaketën, shumë kompozitor, që po t'i përmënd, unë kam si idol, si idol, Adi Hilë, shumë i zotë. Natën me u relegatën, Ledi Di, kishte 6 muaj që punote me Jorgën Papingjin, një autor tekstesh i mrekullueshëm. Mas 6 muaj që Jorgo i thot puno me Gimin, nuk bëj dot gjë. Se Ledi Diana ishte sidante e një mbretëri. 7 minuta ja bërë atë ishte. Ja me dehur shumë pak, po muzika pse heshti.
një bjonde hyri brënda në shalë. Dhe të gjithë e parën me qudi. Mos është kjo Lady Di? Ej, Lady Di! Eja sonë të valzo me ne. Ëndra e një jetë e je. Unë nuk kam as unas, as kuro, as mbretëri. Po princesë në gjajnë, me miliona bjonde kam parë, pra që s'kan unas kurore me. Me busjesin e saj plot jetë, mori vënd dytë festival. E interpretoj shumë bukur, shumë sakt, me atë vokalin e saj që më kujton Jehonën e Malve. Irma ka vokal përsosë. Edhe është në gjuhën e krijimtarisë eklektike, eklektike. Një tjetër personazh, profesor, Edi Rama. Po, me tre fjalë. Edi Rama. Po? Edi Rama. Hazër gjevap, risposta pagata, më i quthi nga këta. Këtë tjerët. Më është shqipëruar? Për ata që ndoshta nuk e kuptojnë? Jo, thash, unë kam 11 vjetë, kam titullin Mjeshtri i Madh, që do tjetë atje, e gim do që Mjeshtri i Madh. Nuk mi e pensionin. Qa t'i them unë ati? Që nga 2010. Po, po qa t'i them unë ati? Ku e ka i natin me mua? Vetëm se i kam thënë në shtator të 2021-shit, në një lokal aty Buz Zecit në Durrës, që i thojnë stabilimenti, ku shkonin dhe ish antarët e byros politike, edhe ky, që i pasardës, qa i ke bo Shqipnish, Edi, qa i kam bo? Po vetëm Zeci që e ka me pëdën blu, të gjithë ju ka plash tamthi, i thash, e i ka bërë atë flamurin ma vi, bërë e të kush pak. Kish një dashuri shumë të madhe, se kur takosh për herë të parë me një njëri që është personalitet, edhe është 2 metra sa, të imponon edhe shikimi, i duhet me e pa nga poshtë lakë. Nuk me emocionon mua, vetëm një herë me emocionon në Strasburg, kur i tha Europës ke borgjën dhe i kombit tim, në Shqipëri. Një fjali e fundit, të kesh mik, a gjim dorë. S'ke nevoj për armik, se armisht i mbaj unë me stilin zaslom. Zaslom është në basketbol mbrojtja e zonës që të mos vinë të bëjnë tre piksha. A i si basketbolist. E di që, po të kesh mik, a gjim dorë që s'ke nevoj për armisht. Ti mbaj unë armik, duje i herë këtë kom, respekto i biri kujtje nga dy kratë, nuk mi interesojnë mu këto akuzat politike. Zonja Net, e ama ti, ka qenë një zonj gruri në shpinë botuse, jetë në ndoli, babaj ti një skulptor edhe një artist shumë i madhë. Po këto gjera, letja bëjnë qefin ati me në i flesh, mund t'i qoni i flesh. Për popullin, e din që unë e du sa më donë, a i shë më donë, unë se du. Të betohen, unë nuk e njohë frikën, nuk e di ku është adresa e frikës. Për qa do të rëmëm? Për të vjedhur s'kam vjedhur. Do të them ashtu si që më ndjehu koka tani. Për të k***ruar s'kam k***ruar. Për të dashë Shqipnin kam fakte, jam 627 krijime për herojt edhe dëshmorët e Dardanis. Me këto tanët kam respekt, veneracion, kam pas dy prind partizan, ato nuk ishin idiota që do mlinin mua në 28, po të mos dilin, të rëmbenin pushkët, si thota e nënë mojtë, do të lidhë me rrip, me gërshetin tim të prejnë në mukallë rrypi pushkës, do të alë. Marina Grabovari, që mori qmim parë, edhe para dy vitesh ja bëri qefin të majtëve dhe ndoshta dhe Edi Ramës, se ku u këndua kanga me muzikë të artishtit poplit atë një mula, ne jemi komunisht shokë të Qemalit, partia në Kaliti, në rrugë të Idealit. E unë i thashë është një Miloshit, a mund të i heqim të katër varë? Uraj, që më nështë ta,
si u vra, qysh u vra, as njeri se di. Është gjallë shoku Enver. Ne jemi komunist, shok të Enverit, partia në kaliti besnik të në rrugë të Nderit. Kaj. Edhe kemi për 200 lek vjetra të fusë në burë. Për një fjalë goje të dënon të 55-a. E kështu me radhë. Në këto kushte, unë vërtet të falenderoj me zama, a di, unë kam qef dalë në televizor, shumë. Sidomos kur ulem edhe shumë me këto ropë që më rrethojnë. Karizma është në maksimum, s'kam që t'i bëjën. Ai që më ka i natë të hypi në tratë. Poezi koloniare e rapsodit më të madh të kolonis. Kush më ka i natë, le të hypë në tratë. E të zërë një mi, t'a bëj mi shë janë i. Janë. Nesit, është edhe një libër që ua rekomandoj ta leqisni, ta lexoni, ta kur t'keni kohë. Historia popullit tim në Vargje, autor Kadareja. Libri më i vogël, po më i madh. Sa i ka dhe anti-romanin, kronik në gur, pa personazhe, pa asgjë njëra. Në këto kushte, Ester, do të lutem, kur të mos keni se këtë intervistoni, 10 cikle ja mbaj unë këtu te limuzina. Me qatë doni, me qartë që ju këthot vëndja dhe... Nuk e vë fare në dyshim, profesor. Po fare! Ma dje dhe unë thash nuk në mjaftoj minutajë, mi gjitha të mduat ju falenderoj shumë që keni shën pjesë e emisionit tim, ka që një vitëm knajsi, por edhe ndërën për gjitha. Ndërimin do të keni të përjetëshëm. Kam një gjuar edhe poezi, të them të rosh samalet, rinia ato po i sheshon, ku janë të rosh. Djeli është i përjetëshëm, djeli qofë gjithmonë. Kështu e kam dashur udhëheqësin e Shqipërisë. Se di, nuk e di, shumë të falenderoj. Unë pata vetëm një sukses sot. Hoqa emosionet, se nga mosha që kam nga jërë më shpëtojnë dhe lotët. Nuk jeni emocionuar, po nuk e një derdhur lotë sot? Po, me sa duket, lotët janë shiu i Perëndis të çdo njeri. Dashin gëzim, dashin idhërim. Ata mbyllim. Këtu jemi. Duke falendëruar profesorin e nderuar Agim Doçi, i vjen këtu fundi edhe puntatës për ditën e sotme, dua të përfitoj nga rasti të falenderoj, të shprehim një mirënjohje shumë të madhe për profesorin, por edhe për sponsorët e emisionit Glamour Zone. Faleminderit Autoselvia për këtë limuzin kaq të bukur. Autoselvin e gjeni në autostradën Tiranë-Durrës. Do të keni atje këtë limuzin, 5 të tjera dhe makinat më të fundit të cilat vijnë nga Gjermania. I kontaktoni ata lehtësisht në Instagram dhe çdo rrjet tjetër social. Faleminderit Spitali Sante Plus, i cili ndodhet në rrethrotullimin e Zogut të Zi, është adresa më e thjesht për të gjithë ju, përbëhet nga një staf i kualifikuar mjekësh turq dhe shqiptar, atje mund të telefononi 24/7 për çdo problem tuaj shëndetësor, jo vetëm për ndërhyrjet estetike. Kujdes, mos ta keq kuptojmë këtë pjesë tek Sante Plus. Faleminderit Taxi Lux me ofertat më të mira dhe më të lira nga të gjitha kompanitë e Shqipërisë. Ju sfidoj të gjithëve, nëse gjeni tarifa më të ulta dhe shërbim më korrekt se Taxi Luxi, nuk di çfarë t'ju them. Për gjithë ju që lëvizni brenda Tiranës, përfitoni 20% ulje, ndërsa jashtë Tiranës ka tarifa fikse më të mirat dhe më konkurueset në treg. Faleminderit edhe sponsori i fundit i emisionit Glamour Zone Russian House of Beauty, qendra estetikës që ndodhet në rrugën Marko Boçari. Përbëhet me një staf i kualifikuar vajzash ruse dhe shqiptare, aplikojnë teknikat më të fundit ruse dhe janë të gjitha të diplomuara në Rusi. Prandaj kontaktojeni në Instagram ose në numrin që gjeni në Google. Bash do të ridakojmë mësërisht për të në ardhshme 22:30 vetëm në rëtëvora. Dere atër ju regjitha një fundjavë të këndshme me programet tona në vazhdim. Mua, ju putin fort. Gjithë shqiptarët ruan i gjënë më të shtërit që ju ka mbetur në dorë. Votëm. Ruan i votëm.